Fillimi i muajit gusht ka rritur në mënyrë të ndjeshme numrin e turistëve që kanë hyrë në vendin tonë nëpërmjet doganës së qafthanës. Gjatë 10 ditëve të para të këtij muaji janë regjistruar mbi 25.000 turistë, kryesisht kosovarë, maqedonas, por edhe nga Europa perëndimore, të cilët kanë zgjedhur për të pushuar në bregdetin shqiptar. Sipas autoriteteve kufitare, pjesa më e madhe e turistëve janë shtetas maqedonas dhe më pas një numër i konsiderueshëm zën dhe pushuesit nga Kosova. Ku do të gjejmë vend diku në Vlorë? Në Vlorë mendojmë të shkojmë. Për në Dorse, tani për në Zvicër. Po Gradec. Jo vetëm Kocë, qef, për të ngrënë drekë. Në dispozicion të turistëve janë vendosur 5 portele në hyrje dhe 2 në dalje, me të njëjtin ritëm është duke punuar edhe nga pala maqedonase, duke ju referuar shifrave të së njëjtës periudhë të vitit të kaluar, që të kësaj vere numri turistëve është rritur me rreth 50%. Vetëm gjatë 2 muajve të verës kanë hyrë në vendin tonë rreth 70.000 persona, shumica e të cilëve për qëllime turizmi.